Ejo, përshëndetje djem, unë jam Xhema dhe sot jemi këthy me një video tjetër në kanolin tonë, pro jemi edhe me një video tjetër PUBG Mobile Challenge, që shikini po për titullit, po nështë agini po thumbnail, sot jena me një challenge, pro leve ku kira me bu një challenge, parë më heq, dhe me thonë kira me munu me fitu ki loj, edhe pëse është shumë zarë, apet se apet, po munu me, e kom qitë një Instagram story, edhe keni jop ideja të ndryshme, po që ke ide më dhe këma e mirë, edhe këtë ide, e ka njop 2 persona, kështu që i keni screenshotat në ekrani, por e ka njop District Gaming, i dyti së kotër on, janë nuk e di Sony që ka post, nuk e di bashkë sakt, edhe e ka njop, do më thënë këta 2, arsuja i këmorë këta 2 se 2 të ka njop ide në njëtë, zdo është ta njënin me lënë, jashtë njënin, po, po i por e ka njop District Gaming, apet se apet e këmorë edhe këtë Sony. Pare se mi janë fillu edhe njerë, kësa video më sërë një like, subscribe, prek një zilën, jemi ofër 1700 do këtë, po edhe ofër 2000 subave, kështu që mësar një ketë të një shok në channel, komentoni dishka në ide, edhe pësofim shumë kohë, shërna në direkt me video, peace out. Okej, okay, jemi këtëj, në do në tonë gjemë me video, në tash parazëra me challenge-in, edhe gjithi, qështash, nëse keni në ide, dishka, në për video PUBG ose për në video tjetër mësar një gjithë që shtene komente dhe shka interesante nësë edhe për PUBG e marrë screenshot dhe nëse bëja të video nërma që ja u qe screenshotin video që GG e që ti e kim në që të shkroni ja tash jëmë të këtësy që të ven ishola s'ko njerës orëm s'ko me marrë dhe përthë veç ku më më shqip kur që tjetër edhe veç ku me luj që shtë djemë kur që tjetër dhe me thonë pa orëm heq energjia ko me morë, si se ne po armë jo ishola deli interesant nësë ju pëlqen, mësar një edhe njerë like në këtë video, një 50 lojka ishkon perfect okej, okay. Armë i hekim krejt krejt, vesh energjia që si se ne morë për e zhët jetë në më tonë që nëse në gjithë dikush më mush, si se ne banë që heqë që të spaska jo jam u mush jam u miro puna is okej ajde gjithë ajnë të uvrona e kusha loje që një njeri që atje jemë të po do të me ik tash one do të me ik me hup për kem se o puna kesh njeri që aty isho allo së më ka po allo së më një a nusë më ka po isho allo së më një po shne ta shohim, isha Allah s'na vrojnë shpejt, ha. Këmë unu me shku dhejnë fund të lehoj, so zara me fitu shumë. Po, nëse fitaj mirë, ishë këmë perfect, se jo. Okej. Tën tën tën. Qanili dhja më të shku me viusa. Edhe këtër nëse sa rëja u lësë screenshot diku në ekran për momentin dhe më thënë që jëmë të gjiru këtë video që shionë statistikat e channelit për telefonit e marrë screenshot që që ka ndërit shumë edhe video e pundit nuk o që ka jetë sketch dhe më thënë i kogotu i 400 të këtë jus që edhe njërë ka ndërit shodhe këtë channel që ke video edhe kështë me bo me full të në kohën mësme nejtë baja se edhe që edhe video ka mu pun pa orën kështë di që tjetër apë din po nësë ja keni kërku edhe GG tash unë e menë nësë unë jam asë së një ndraj shak një kërku që ato se vetë këmë lypë unë e ide mësë kisha lypë tjetër shka okej po një qëtu shumë ma që se me o rëziku në shumë qëtu që si dhe në top ta me nejt se kërës noj pa ka njës që silën që pjesë shumë edhe mund kop në një që që unë qëtu pak pari që të minuta ose sekunda varët që një njerë, ja përshujnë gjerë një të po, që atje ke aj nuk shkoj drejt në dohet që që atje shka qëtu problem që të dhjimë, që dorë të po, që të jo unë duna vishme ik më shefën oke, o të bo pak si lag me na fol që këti që shikëm se ti në këtë grafikës ko grafikës mirë i pasna, jo mirë i pasna da e nështë të colorful me në të njërë me në jopë në një të shkatë të mirë okej qëtë e zbëse që bën lagë mirë
Po ka njerë që shtë, s'kem qa me bo. Okej. Edhe nisen e ku maru, sëri shumë për jo most aktivitet në channel, po një zonë me shkoll, me basket, mështë i shkon basketi në shta, i shkon ma mirë, arsua që mas shkollë kisha mujtë bile pak mu kon me hi diku live, në YouTube një një orë, ose një orë diçka, i shkon perfekt, po puna o që edhe ta shkollën kanë mena... Oh, rap, ti qifësha që kom dullë. Edhe kam më nabua dhe mësimin nështë ka 30 minuta ose online, nuk e di as vetë ose në grupe, për që atër nështë ku me posë më shumë ko. Edhe ishë, në më thonë, ku më unu me bu më shumë video, me i më shumë live, po qysh një va, kanë mu shumë tema, nuk e di. Nëse ndoj në grupe, ka me posë një grupë po, në më thonë, në qatë një ditë, për shumë bëzojmë nese grupi parë, mas nese grupi dytë. Dhe më thonë, një ditë i bjenë pushim një grupi. Qështu ka me shku, po isholas nëndojnë këtë nëllojnë bashke 40 minuta, një dit po, një dit jo ishko në bile ma mirë ose online. Online, unë e si, po qështu, qështu që nëse nabuon një nga pjështumve në shta mui me pos ma shumë bak se di tash ishko në mirë mu kon krejt klasa më 40 minuta me majtë dhe një dit po, një dit jo ma mirë që ashtu mu, po më përqen që ke ma mirë qështu ta këshin bë, po se di shka bujnë tash. A ma petë që apetën me në ndonë grupe, më një ditë po, një ditë jo, si shkon kesh. Ose online. Të më thonë, gjdo senek, gjdo pjesë që në ndojnë, e ka një onë pozitive, po ka onë negative që nësë mëjnë mu po, me shëshnin, krejta, diskoj kë shkolla, leset, po apetë që apetë gjithi. Oke, u munoa, 23 vetë ka në metë, dhe që tu të shohim, apo në vërojnë. A shka, o të botë të përlak, nuk e di shaleshin e ka. Shtu jem shumë hap Xhem, shumë hap tje. Kënë vërën e snipe qa. Rritë që knina të këka kona i te. Dalim e që shtu tash. Edhe i ki veç. Okej, gëndi shalishë në këtu poshë. Oke, o e heke dhe. Që të një kërë i shkonë në mirë që e më shkonë po që më në po më të nërë që këmi ho ho ho
I need a weapon. I need a weapon. Já vê que normalmente tem de canto chico. Deixa eu tossir. Pela paz de ver-te. I'm a chino. Touché. A post that did not this. A dumb Jewish. I'm there in front. Outra vez. Vamos com. Super livrito che ci dettiamo un esatto nella internet di logica con qua. Ho due vetna a mettere in fontiam. Super livrito che ci dettiamo. Që kam vetë edhe një tjetër vetë vetë që të a a no no oke venin e tretë ku më zonë tjemë. Edhe GG. Okej. E zuna venin e tretë. Në gjithë të ujë. Nuk
Ke keq, po pritam, mos pe fita e thash dhe që të po apet sa apet gjizhi, kështë që faimderit keq, a gini këshirë që të video, nësë ka uqi like, subscribe, komentani të shka prep një zinën të subscribe për mos me hup në video ose në live, kështë që challenge mirë ka shku së keq. Unë ju përshëndes krejt dhe djemë faimderit që ketë në këtë video, që e gini këshirë edhe dhe me thunë nëse keni një ide, lënë në komente shimin në për live streama, në për video tjera, kështu që peace out, ju të ndjeni.